Hello, mirë se erdhe tek një video re për gaming. Loja është në Roblox, që quhet Dangerous Car Driving. Kanë më konë do rrugë shumë të vështira për mi kalu. Edhe besoj që unë jam baba këti sportit edhe ko mi kalu. Para se me ja nis lojës, po du me fol për një faqe që quhet Eldorado. Dhe ja shipe, kjo është faqe që ju mundeni me ble shumë gjëra për lojrat tuaja. Dhe këtu i keni lojnat si për shembull GTA, Fortnite, Call of Duty, loja jeme që e du ma shumë të që është Roblox. Si për shembull, po du mi të loja që është trending në Roblox, që quhet Steal a Brainrot, të mundeni me ble shumë sende. Si për shembull, mundeni me ble Strawberry Elephant, mundeni Dragon Cannellonin, Garama, gjithashtu mundeni me ble edhe akonte të këtyre lojrave të ndryshme. Gjithashtu, shqipet e mia, nëse doni me ble diçka për këtë vërshicave, mos u tutni që ju mashtrojnë, se Eldorado ju mundësën me ja u kthy paret nëse këta ju mashtrojnë. Se çdo shitës është i verifikum që është i vërtet. Që ja pse e pëlqej këtë faqe Eldorado është se kur kum himi këshyr vlerësimet e kësaj faqes, janë konë 4.4, që do më thonë është një sen shumë i mirë. Edhe sa për fund, po do më ju tregu që nëse bleni diçka në këtë faqe Eldorado, e përdorni kodin tem Rosela edhe keni me pas zbritje në gjithçka 5%. Për fat të mirë, i kam më doket 11 Robuxa të fundit, edhe limit offer e kanë qitë qëtë makinën, edhe po kom qef me e ble, why not? Ndoshta është makinë e mirë. Car spawn, që të besoj? Ah, që? Me qëto? Oh my God, sa shpejt po ec makina. Ajde ta shohim tash. Këto ka thonë që janë rrugat e vështira për mi kalu, rrugat e këqija. O be që kjo përpara më ka dalë e nuk po moj. Far makine mirë, o shipe, veç këshëne. Wow. Qëfar makine o që kjo? Se unë s'marr vesh makina, më po doket si Bugatti. Veç këshëne sa ko me kalua nenaj. Njerë që të në fillim ku ka shumë let, ku ka let për me kalu, edhe po kom qef më kone e para, ama e para më duket ku ka që kja vajza që tu, ose që kjo nuk po di, ose kanë shku të që kjo farë flamuri. Shkojna ma shpejt na, mos bina në tokë, se s'po du me njëherë me dek, me hup. Slow down, po thot. Slow down, baby. Okej, e slow down-i une. Shkojna qështu drejt. Se unë thash jam baba i makinave. Amo tash ta shofim, a jam, as jam. Dhe që tu ko ka let për me kalu, ta këshyrim tash poshtë, oh, kom shit, oh my God, okej, miro tash, miro, super. Se pak makina o tu rshit, nuk e di pse. Mos ka akla, po mënoj për fundi. Oh, për pak me ra, bro. Oh, qëtu ku ka rruga me kthesa. Shqipet e mia, kthesat i urrejone. Une me bu me ull për mas kerit, do më thonë me njere muj me vill. Shumë më nën kere për mas o fjalla, se për para ju. Edhe gjithë e kum lonë nonën e babën ose vllaun, motrën, çka janë më të mëdhaj se unë, gjithë i kum lonë për mas mul, se s'ka shansa unë e mul për mas. Rrallë na herë nëse kum pas më shku dika shumë gat. Sidomos në përkthesa, bre, ku shkoj ke. A den kur jetu shku larg diku, në pushime, edhe ka kthesa për më kthy, bro, edhe për mas më konë tepër të mënan. Na jena të shku super, të këshyrim të është tecim, deri që tu besoj që s'ko këna unë e para, qyre qaj avatari 4 që shu të më kalu mu, uhu, qysh, oh, e kena bo një fitore, nice. Ah, tash këto po shkojnë të u bo ma të vështira. Inshallah, muj me kalu deri që atje, besoj që muj, edhe shumë mirë që e ko marrë qëtë makinën, se ko ka makinë tepër e mirë. Oh my God, edhe farë skini, bro, makina shumë të qartë paska, ku që zita, man, Albania. Tecim qështut, ko kanë rrugt për një me danger. Për një me ko kanë danger rrugt. Qështut. Okej. Qështut. Nice, jena të shku për momentin. Përso që jena të shku mirë. Oh! Revive e bona. Bro! Qysh shita që aty? Hajtë se nuk ka lidhje. Duhet me pas shqipe ma kujdes. Se nuk kom shti Robuxa për. No, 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 no. E tona, besoj që mundet me mëqit, bile të shkoj të qaj flamuri, okej? Shkoj ka dole të qaj flamuri, se edhe me shti me Robuxa është të qysh pa lidhje loja. Po du me bo pak ma fair. Okej, të shkoj bile të qaj flamuri, të qajo vajza që aty qa u shku. Bile edhe nëse deki checkpointi më qatë pi që aty. Tak, oh, sa të këshia rrugt. Oh my God. Pet edhe pak, edhe pak, edhe besoj se jena on topa. Se po shkoj në për mas kështut. Po më kalon që i djalja. A jem të shku mërë mirë? Okej, mirë, më që i djali të më kalu, që ai avatari i kaltërt. Oh. Sa rruga e ngusht. Bro, besoj që une fitova. Besoj se une fitova. Yes. Qe. E kalova. Checkpoint 2. Let's go. Tash munde me shku te. Qa thuni ju, shqipe? A muj me shku te fundi? Kush ka dojnë mërë përpara? Kush është përpara meje? Veç pak, ta shoh kush është përpara meje. Se di kush është. A, që qaj djali ko kam. Ose vajzë, s'po di qka jonë këta. Okej, qështu, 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 ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Ma shpejt se s'po kom qef me më kalu dikush. Me qëtë makinë me më kalu dikush fort të më vjen një nati. Atë kisha pas traktor, it's okay, bro, s'ma kish një. Ose na i gjip pa lidhje që është. Ama me qëtë makinë me më kalu dikush, bro, shumë të vjen një nati. Edhe shumë oferte një mirë e kishin pas qitë. Non Robuxa, bro, që kjo makinë. Fash skinit fort e ka. Bro, këqyre qfar rruge. Që shko mund gjitu në mëre. Veç pak. Që shko mund gjitu në mëre knenaj. Qështut. Nalt. Okej, qështut. Oh, veç pak se po du me ra poshtë po më duket. Nuk e kom një ndjenjë të mirë, po që? A u këtu prit që kë mua? A të kalon nafta? Njona është e? Slow down! Au. A din që mundet që të kere me rshit, ama po shkojna shpejt, shqipe, qëfar slow down qëre? Uhu, haha. Okej, nice. Oh, ps, për pak me ra, veç pak. Jena të shku super. Oh, shumë, shumë do rrugë të këqija ko kanë edhe të zërshme. Një me ko kanë danger. A kishit mu shqipet e mija ju me e kalu që to? Nëse mendoni që mundeni me kalu si Rosa, komentoni në për komente. Edhe W nëse mundeni me kalu, është GG. Oh, okej. Tash këtu edhe marrë rrezik, ama s'ko ka edhe shumë shumë zor, se veç pe kalon që të farë parketi që që, drejt, që, super. Pak, oh, no. Që kjo rrugë ka e keqe, shumë e ngusht, veç pak, te ce ma ka dole. Që kjo makina më ka pështu shqipe, ku më dit ajo fris sa kish mujt me rshit, edhe nuk i shkon e shpejt. A që kjo makina më ka pështu tepër. Jena të shku nice, super, hajde edhe pak. Edhe pak jena të shku të flamuri, oh my God. Nuk e përita që kum. Oh, the checkpoint! Yes! Oh! Amo, muj me ndru free? Pas në marë. Ah, jo. Tu ka me bo like këtë farë. Bug i ko marë, bro. Like, për njere, ta këqyri me ndru pak makinën, që shpo thuni ju? Po del me i kja pikerit? Oh! Se kum di që koka me speed. Nuk e kum di që koka edhe me speed, okej. A po thuni, shqipe, me marr buggyn, ta provojna që të zeun. Ta provojna pak me buggy, mos është edhe ma mirë. I qartë mërë koka buggy, këshyre. Nice, nice. O, ta mon koka buggy për që si rrugë, o shqipe, po valla. Ta mon koka për qëta rrugë. A jem të shku mërë mirë, a jem të shku mrapsht? Veç pak. Bro, a jem të shku mirë, a jem të shku mrapsht? Ju mërë mirë jem të shku që jem të full. Super, që ne e kum rrugën one. Apo? Oh my God, qëfar rrugë e zorshme që ku kum hyp. Oh my God. Okej. Po mundona me majt midisin që shtut. Ose me shku rrotull shumë. Se ide nuk e kini që shu të rëshit ka pake makina. Ku, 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 ku. Imagjinoje një trojl, që shtu të shkon kryt. Haha, okej. Edhe pak, shqipet e mia, dhe jena të shku te kjo, te fitoria, bro, nuk e prita që ko me fitua. Nuk e prita që ko me fitu, bro. Super, super nice. Inshallah më rëzot fitoj. Qëre, amo besom një që veç një dy herë deka. Një herë që ja bona me speed, një herë që urdzova vet pa hiri. Të prej me kështut, nuk e prita që jom ka. Qëre, a ta bojna me speed? Ah, nuk është i musht. Oh, më ka rrotullu keri, a që? Qëre tash me speed, shqipe, që po rrotullohet, qumëre? Qumër në dreqë, më s'ta marrë ftyrën. Oh, këtu po thot "slow down". Oh! I rosh vetes mësysh, bro. No! Pe bëj, shqipet e mia, pauzë dhe i sa të mbëri atje, se shumë larg. Ose s'pe bëj pauzë, shqipe, hiq, po shkojna bashkë me juve. Se moj opet me hup, edhe bona tona nervoz. Bele, qështu të fol bashkë me juve, e muj me fitu në të shta. Okej. Jena të shku super mirë. Amo ide nuk e kini, kështu për ju duket shumë e lehtë. Amo, a din bre sa përshet? Po valla, o turshit. O turshit makina. Koka loja tepër e mirë, o bro. Amo makina o karshet. Shkojna me speed pak. Ma, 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 se rosh. Ma, mos. Që ku ku me shkua nenaj. Hajtë se nga t'jena, nuk jena shumë larg se ku ku mdek. Let's go. Oh, të kjo rruga, ma ju ni. Kuku, bro. Imagjinoje që je tu vill ker, veç me dal që e rrugë që ashtot. B, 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 kishe bu. Oh my God. Hajde tash. Amo jom, a dim se jom happy, se jom e para që jom të shku te kupa. Do më thonë, e, kom fitu kupen. Nice, se kom fitu kupen. Kom me fitu kupen, në fakt, se alo se kom fitu. Që shko kanë që të farë si gropa, si krofne. Okej, që qëtu më duket kena deka, ajo qëtu kena dek të kjo tjetra. Oh, që qëtu kena dek, veç ma ka dal, se kështu dek opet. Okej, oh, sa zor, no. Okej, ka dale, këtu po thot "slow down". Shkojna ma ka dale, shqipe, mos dekin se po na qet anej krejt, o vlla. S'po kom nerva tona me ardh. Ma ka dal, ka dal. Ma ka dal, ka dal. O ti shpirti im. Oh, sa vështirë. A ka më ko vështirë që kjo? Oh my God, jo, W, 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 oh, sa përshet, no. W e ka kena kalu një farë pjesë të tepër të zorshme. Jena nga checkpointit. Oh my God, veç që kjo kthesë edhe jena. Imagjinoje me dek qëtu. Nuk e luj mo këtë loj. Ati jepim qëtu pas, shqipe. Uhu, fitum, je! Checkpoint 4. 4? A më me i që aty a? World. Easy, medium. Tash më ka dal medium. Tash e ko medium më shqipe. Ato e pas na pas easy. Ta provojna pak me medium. Me këtë makinën e re. Ta këshyrim pak me medium, shqipe, se qysh ka më konë. Easy ne kena kry. Tash medium. Imagjinoje ti mos me kalu mediumin, ti s'ki shansa me kalu hard. Qka është? Nuk e dita që ajo ko ka konë hard, easy. Okej, jena të shku për mrekulli. Nice. Oh, no! No! Oh no, edhe kjo po thot. A mo ka rëshit makina, o bro. Ta marrë shipe buggy-t ma mirë, se buggy ma po. Të bëjna claim që to? A ka na i sen qëto me bleja? Jo, këtu e nësi. Okej. S'pas ka naj shop këtu për me blej. Shkojna me buggy, se buggy ma i lëzeshëm dyqysh. Në për këto farë rrugicat vogla. Okej, t'ja fusim qëtu speed. Pu, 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 pu. Sa i qarta. Qartë jon buggy të shqipe, po valla. Po më isha me ndru edhe kamerën. A me lunë që shtot pak ma larg, ma mirë. Edhe shini pomja ma bukur. Oh. Qëfar rrugëve ka kanë? Ku me ditë hardi që shka më kona, copa copa. Ose vendi ka më konë, për shembull, rruga shumë e ngusht. Okej. Slow down, po thot qëtu. Po na nuk. Valla mirë i ki slow down, se dishta me thonë, po na nuk e slow downin. Nuk e nga dalsojna na. Na dojna veç speed. Se jena shqiptar gjak nëzet. Qështu t'jena na? Oh. Qysh ko me kalu këtu më re? Qysh ko me kalu që nenaj? Ko kanë do far guri. Po na pengojnë, okej, e kanë na kalu mirë, se menova mos kena me pas zër për me kalu. Okej, majtas po thot më shku. Majtas, majtas, majtas. Imagjinoje o shqipe ata fillestart, çka janë për me gra makinën që është autoshkollë, do më thonë. Me orë që tu. Me njerët, bro, kishim ra të poshte. Fitute, sas nuk kishim tit me kuqit. Okej. Slow down, po thot edhe qëtu. Ah, okej, easy ko ka konë që ajo, që atje. Kjo medium, ku më dit hardi që shka më konë. Inshallah më i me mbri hardin, shkojna pak. Ma, no, no, no! Ay, bro, mas. Tash do të më shku dhe atje vetë, o shqipe. Ta bëj pauzë dhe sa të shkoj atje. Okej, shqipet e mia, dhe tash e ko pas pauzë dhe sa ku mbri. Se na që të hupem, ram poshtë, okej, checkpoint e parë e kena kry. GG. Ta shkojna te dyshja, te flamuri dytë. Oh, s'fa rrugë të këshia, bro. Që shku më shku mërë atje? A, bëse që kështu të kom më ngjit. Oh, okej, s'ka ka shumë vështirë. Like, sa nice. Tash, majtas, djathtas po mënoj. Okej. Medium. Nuk ko kanë edhe shumë shumë shtira rrugët edhe pse në medium, amo po duhet opet mas po duhet opet me gra me kujdes se mundemi me urzu edhe me Robuxa s'po du me lujt se pa lidhje diqysh. S'është në interesant sa herë që të rrzona me qitë veten që atë ku jam, apo de. Ma mirë pak ma hard me bo edhe mu koncentru ma mirë në lojë. I am so dumb. I am so dumb. No. E bonem revive, shqipet e mia, që aty ku rëzum, që aty jena, nuk jena të checkpointi, se e di që ju thash që s'du me lyt me Robux, ama bro, s'ja vlen. Se për një. Qe pse? Qe pse? A po she? Që kjo është? Që kjo është, shqipet e mia? Qe pse? Jo, mërë ik, ma mirë që qështot. Po kom qef ka njerë pa Robux sa me lujta, mos po bën kurqysh, o shqipet e mia. Se thash sot, nuk po duhesh me shtivish me po me lujt pa Robuxa. A mos po bëj ka pashti. No. Okej, jena të shku tash në majtas. Djathtas po mënaj, se gjithë po abitna. Nuk ko ka edhe e let medium. A dhe në dyqysh, rrinë si për easy edhe medium, s'po di që më thonë. Hard, besoj që ka më konë tepër mirë. Jena ngat fitores dytë, super jena të shku, ngat fitores dytë. Shkojna qëto qështu, sa shpejt be këta tjerët po mbrin. A pjo duket edhe juve që sa shpejt po mbrin këta tjerët? Shumë shpejt po më duket po mbrin. Okej, checkpointi! Imagjinoj tash të mëro. Okay. Uhu, let's go! Nice. Tash, s'po dija me marr makinën tjetër, a hiq? Hiq për maro, shqipe. Tu s'kena qka me bo asi. Veç që hajt, po, qfara që kjo më ra thu? Ha? Me ros, me rosak. Free! Oh, sa cute! Ah, s'po bëj ka. Ti shoh pas ka plot makina tjera, more. Prit veç pak. Koka që, edhe që kjo e bardha koka e mirë, që kjo e kuqja me të policisë. Pas ka goxhat mira. Amo na nuk kena pare për ma shumë. Ta marim qëto? Që po thuni jo? Të është ta këqyrim, a është e mirë? Spawn. Okej. A më me andru edhe ngjyrën, a? Më duket mund ta me andru edhe ngjyrën, po hajt pe luajna vet bardh një herë makinën. Ah, no. Bash, ah, no. Veç pak, ta marrim makinën. A, jo, s'po bëj ka me ndru ngjyrën, vetë ku ka e bardh. O, sa shpejt, bre, tepër e shpejt ku ka. No, nuk ja vlen më kun shumë e shpejt. Nuk ja vlen më kun shumë e shpejt, bë shqipet e mia. Se nuk është rruga për më kun e shpejt. U, sa tërë, bro. Oh, no. Veç kerrin bardh jom të e po, a më beson? A më qështo rruga, si jom të po? Oh my God, sa tërë. Ah, loja me qëllim qështo të ka bo. Okej. Makine, far makine o që kjo? Si. S'po di azet. Si Audi, BMW po duket. Audi ose BMW. No, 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 më zbere, më zbere. Ma loqka jeme. Hajde edhe pak, edhe pak. Ma qështu, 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 qështu. Let's go, let's go, let's go. Oh. Okej. Qështut. Nice, tash jena mirë. Qështut. Valla ball hard ku ka, se jo rruga, rruga tash është shumë e gjonë. Amo hard se makina o të rshit, si me ly tokën me vaj. A den dimrit që kur shet makina, oh, nuk ja vlen kësi makina me marr kur ka qësi pengesa, o bro. Se që qka pi bën? No! Ku ma ra poshtë. O, kom jetë. O, kom jetë. O, s'me me shku ma se. Ah, shit. Okej, mirë. Uf. Se. Që kjo makinë ko ka tepër e shpejt. Ma e shpejt se ajo që e kom ble me Robuxa, non Robuxa që e bleva. Ma e shpejt, imagjinoj këtë me marë, me ble Lamborghinin. Shumë nice është, cool është, amo në përsi lujna duhet që si buggy, që janë jo shumë shpejta, se shpejtësia të vret, apo kupton? Edhe këtë bug jon të marrë. Unë e besoj se ko me marrë të hardi, besoj që ko me marrë Rosën, Rusokun. Se ke një makinë me Rosak edhe ke shumë cute. 50 Robuxa, nuk di sa ke. Edhe besoj se aja ka më konë shumë comfy. Okej, qështu, qështu, qështu. Oh, sa rrotull, bro. Edhe pak jena te flamuri tret. Shpejtësia të vret. Like, you dump. You dump. Okej. Vazhdojna që të ku hupëm. Nice. Ja, që kjo makinë, kështu e bukur boll për me po, amo shumë e shpejt, bro. Shumë makinë e shpejt edhe nuk po muj me lujt. Okej. Nice. Tash, na ka jetë shumë, edhe pak na ka jetë. Oh. Edhe pak na ka jetë edhe jena deri te fundi checkpointi 3. Oh, pa më do që atë në fund me dek. Oh my God, shyqyr. O Zot, shyqyr, shkoj ta më zveten një here. Shlir ta më zveten. Respawn edhe po du me marr këta peruj për të harder. Se ndoshta ka më konë shumë cute. Pe marr opet bugin. Pe marr tash portokallten, ta këshyrim. Okej. E marr bugin, shqipe, se ma comfy. Ma comfy për qëto rrugë. Shumë ma e mirë për qëto rrugë është. Ajde. Nuk e kum dit që loja ka me pas easy, medium, hard. Ko menu që ajo rruga ka më kon pak ma e gjatë edhe adin kanë me dal pengesa sene si që tash. Apo kupton? Si tash që erdh. Që kjo është. Ec mëre, ha, po kesh kë, ec mëre. Ec, ec. Ani po kesh me mu. Ec anen ai. S'po di a është i jashtit a shqiptar. Oh, Oh my God, dytë kena ro, bur. No, dytë kena ro. Që dhe ke pas ka bo respawn. Ec! Oh. Oh. No, kom jetë keq. Qërë mërë farë muti që shmla? Ah, ajë se kom e të nëzonën e ty. Oh, këko ka nga kupet su, shqipe. Duhet me kalu që djali, edhe pse po shkruan që të slow down, amo duhet me kalu. Oh my God. Hec, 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 hec. Oh. Oh my God. No, tash e djali kesh me mu, thot, qëfar nube kjo. No, më kaloj ai djali, se s'deshta me lodh me më kalu. No. Ajde, ajde, ajde. Qështut? Far pengesa. S'ko ka shumë të këshia. Ajde, ajde, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Kë djali mu të më prit. Mu kam pret të shqipe. Ma, ro. Dosh me shku ma shpejt, bre, gjithë po bi. Slow down. Oh, qa po kesh më re, mos kesh me mu, hec, hec. Hec a nenaj, hec për para. Se fa jyt është. Qërë më gjysh po kesh me mu. Oh, shqipe s'po du me më kalu, bre, bile në fund. Shkoj unë e para. Apo din. Hec, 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 hec. Oh, no! No! Të tash më shku gjithë e para po deki, bur. Oh. Ngam një qka pjo tham. Nuk kom faj une, faj ka loja se por shet makina. Ku kon e kom mërë për mas? Dikon e kom për mas. Dump. I am dumb as fuck, bro. Okej, shkojna? Ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Hajde, tash për dyna serioz, okej? Se u nguta ka pak. Kështu u ngut. Oh, dy tjerë ko kanë para meje. Shit. It's okay, shqipe, se besoj që në hard way, ndoshta ko me mujt me i kalu edhe ko me dole para. Edhe ajo njehet ma shumë nëse dale para, se është hard mode. Ku besa kthejsat. Edhe qështu me të të mi marrë, imagjinoj e ti një të reale qështu më konë. Zort njëri i qëtë. Qështu, super, jena të shku. Ec, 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 ec. Okej. Oh, bro. Shumë kthejca. A, që ku ka checkpointi 4. Jena të shku të kupa. GG, broski. Fitum. Okej. GG. GG, GG, GG. Okej. You're here. Oh, as pas ka. A nuk pas ka mu hardera? What? Ku mënu që ka dhe harder. Teleport, easy, medium, restart. GG, aha, okej. S'pas ka u shqipe hard way. Ku ka që kjo? Po, mujta mi kalu edhe të easy edhe të medium. Keni lojë shumë e mirë W për që të lojë, më ka pëlqy shumë tepër në ekstrem, edhe pse deshta mi u bu surprise, se më nofta mos është edhe hard way mod, edhe kom dosh me ble Bugattin, që ku është. Po një rajt a thash Rosokon, a mu kom dosh që to me ble, po nuk pas ka pas. Ta kisha dit bile qysh në fillimin kisha ble Bugattin edhe kisha shku veç me Bugatti, se të qysh më interesant bëhet loja. Shqipet e mia, kjo ka qenë loja në Roblox, inshallah ju ka pëlqy, bëni like, comment, subscribe nëse ju ka pëlqy. Ju dua shumë, bye bye.